Ta zëm se un po exageroj dhe po them është ka i e korupcioni. Është një debat për liqëmërin apo për standartet. Dhe kryeministri ndryn ndan debatin. Kryeministri e ndau debatin duke e hequr ministren dhe duke i dhënë drejt firmosit koncesionit. Pra, këtu sa do revolte ketë apo ikje dinjitoze të ndeshme nga nëmpunsa, nga drejtora, këtu korupcioni në këtë qeveri është vetëm në rritje dhe këtu nuk ka politike, jo politike teknike. Tu ka një linja i dutërie nga fillimi deri në fund dhe zbatim urdhrash. Nuk kam ministrën. Ikën Elva Margariti, nuk di as kush, një gjysma mund të mos e njohë njërë kush është. Pa le të themi çfarë ka bër. Kjo do të ishte tragjike, nëse do të ishte konstatimi vërtet. Sigurisht edhe pse kush gazetar sot unë vë bas kush gazetar shqiptar sot di ministrën nga fillimi te fundit. Ti thoni që as gazetarët nuk e din? Un po fisja për opinionin publik, si? Se kjo bëhet edhe më dramatike pasaj. Mos e bëj nga fillimi në fund, se nuk është i ndersh. I di. Jo, jo, se e fiton, nuk është bazë e dashur. Dakor, por këtu po vjen bazë kur e di filmin. Kaq. Pra Elva nuk ka qenë asgjë, ka qenë drejtora, do janë kështu zënë ministra. Krim